Të vihet në vend? Them se mund të vihet më vonë, nuk i dihet. Më vonë. Tashti për tashti jo. Tani për tani e keni humbur besimin? Pa, pa. Pse kjo përshtypje? Po kështu e kam humbur besimin se që jam tu pa, që jam tu ndjek çdo ditë, vështirë se mund të vihet. Pse? Po kështu e mendoj. Se e kam humbur besimin nga ç'po shoh, ç'po ndjek çdo ditë nëpër lajme. Ju ka, ju ka... Jam zhgënjyer me ca gjëra, me thënë drejtën. Jeni zhgënjyer në disa gjëra. Shumë, jashtë masë. Njerëzore, humane, politike? Politike, politike. Politike më shumë, po. Nga politika, vetëm nga politika. Jo vetëm unë, po gati gati me të gjithë ata shokë si rri unë, njëjtin mendim kanë. Të njëjtin mendim, si ju edhe shokët e juj? Po. Çfarë mendimi keni ju? Po na kemi mendimin që drejtësia nuk vihet në vend kështu, po mahen shumë me hatër, shumë me dikujt, po ja fusin padrejtësisht dikujt. Akoma vazhdon të ketë me hatër? Po, po, patjetër, patjetër, si në kohë të xhaxhit, si dikur. Akoma si në kohë të xhaxhit, kohë që ju e keni përjetuar. E kam përjetuar, se unë jam 66 vjeç, e kam përjetuar. E njëjta gjë vazhdon. E njëjta gjë ende. Nuk besoj se do bëhet. Ju vjen keq? Po, patjetër, si s'më vjen keq.